Investimet e reja janë sfida jone përditshme. Çdo ditë në terren, me staf teknik të kualifikuar, inxhinier profesionist dhe me përkushtimin për të përmirësuar shërbimin dhe qytetarëve. Vetëm në 6 mujorin e parë të 2016-ës, janë bërë 51 investime të rëndësishme në rekonstruksion dhe ndërtim rrjeti, vënje në punë puseve dhe furnizim me ujë, 10.000 metra ndërtim rrjetuj sjellësi, 1.000 metra ndërtim kanalizime, 50.000 banorë që kanë përfituar akses në furnizimin me ujë të pishëm. Punojmë për t'ju garantuar shërbimin që meritoni. Ujë sjellës Kanalizime Tiranë.